thot jam ftoft shumë nga namazi edhe me nzi falem. Këshilloj që të pendohesh te Allahu xhaleshanu, sepse ka mundësi që të kan rëndu mëkatet. Sa ma afer njeri më afër njëri mëkateve, çaj më larg Allahut. Sa ma afer allahut, që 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 më afër Allahut, çaj më larg mëkateve. E sa më afër Allahut, çaj më shumë vullnet për jetë. Munafikat kanë qenë i ka përshkruar Allahu xhaleshanu që kur janë qumë me fal namazin, janë qumë me përtes. Ama janë qumë me fal, po me përtes. Pse kjo përshkrimi me munafikve, pra asu se nuk kanë pas iman, kanë pas mëkate, kanë pas shirkë, kanë pas kufër, kanë pas dyftyrsi, pra se bep i kësaj përtacije ka qenë mëkatet e tyre, shirkë i tyre. Edhe neve e ve themin këtë rast të tje dhe të gjdo kusht tjetër. Mëkatet e lidhin robin, e pengojnë robin, e rëndojnë robin, eftofin, Për çka duhet më bëu, duhet më pendu. Duhet më e rikthyj vullnetin. E si të pendohemi, si të mbushemi me fuqi për të rikthyer në pendim, duke ndëgju ligjërata, duke marr pjesë kush ka mundësi në për ligjërata, duke u afruar e mira ka vërteta. Prandaj sahabët pas dekës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të boheshen her pas herë edhe kishin në mo, një motë kur banin bised e ja të besojmë disa qaste, dhe më dhënë të flasim për fetë në rritët i mani.